cinematografin me rikthyer përsëri në studio, tashmë vetë se kemi arritur deri tek minutat e rezervuar për mysafirin në studio, ashtu siç ju premtova më herët kemi të bëjmë me mjekësinë, por se me cilën lëmi do e kuptoni në vijim. Me mua në studio është doktori stomatologjist Meriton Gashi. Mirë se vjen. Mirëmbrëma dhe mirësigjet. Tërë fillimisht faleminderit që pranuat jeni edhe keni përfunduar oranin e punës pak më herët për këtë intervistë. Po, faleminderit, na sjellë ishte imja. Atëherë janë problemet e shumta ato cilat e vehasim sa i përket dhëmbëve, sa i përket kësaj pune, për sa duhet kemi kujdes dhe cila është e rëndësia dhëmbëve, mund të na tregosh më detajisht. Po, si çdo sëmundje tjetër dhe kjo rëndësia dhëmbëve është një ndër sëmundje më karakteristika të ndryshme, mirë po do t'i kushtoj një rëndësi shumë të veçantë dhëmbëve. Posaçërisht rëndësi ka për shkak të ushqimit, për shkak të gëlltitjes së dhëmbëve. Në njerëz që s'ka dhëmb, s'mundesh me pas asë shumë të mirë. Pra janë këto ato edhe cilat s'mundemi pa ta, por pa dyshim që edhe duhet t'i kushtojmë shumë rëndësi, pasi që po prishen, dhjeta me fangren. Po, normal. Sa jemi nitë për gjatëshëm dhe sa i kushtojmë një rëndësi, sa i përket klientave cilat edhe kjeni, janë vetëm kur kanë dhimë dy vina, po janë duke bërë kontrola ko pas kohë, si që edhe është e preferuar si pas jush. Në përgjithsi ka fillu mu stabilizu gjendja financiare të njerëzit në përgjithsi, dhe ja kam filluar të vinë me kohë për shërimin e dhëmbëve dhe ndryshimet në gojë. Mirë po, kohëve të fundit është vjedisu populata dhe kemi ma shumë para kohë që përvinë se në basë kohë. Mi prapë pëndani të kënaqër, tashmë është kujdesi më i madh, si po i kushtohet, janë edhe shkaktar financa, dikur, tashmë më të mira të ardhurat. Edhe faktor kryesor, çmimet shumë të larta është apo. Normale të ne ndikojnë edhe çmimet, mirë po me krahasim me shtetet perëndimore këto çmimet janë shumë të larta. Por edhe të ardhurat i kemi të njëjta. Po. Atëherë dëshiroj të ndani pikërisht tek sëmundjet sa i përket të gojës, cilat janë sëmundjet kryesore, cilat edhe shfaqen nëse vetëm ka. Po, janë disa lloje sëmundje, sëmundje të gojës, parandodontologjia, parandodontopatia, kemi disa lloj sëmundje të dhëmbët, sëmundje të gingivës të dhëmbëve, sëmundje të mishat të dhëmbëve, dhe shumë lloj sëmundje tjera. Është shumë shpesh ajo e cila edhe shfaqet tek mishi i dhëmbët. Pse shkaktohet kjo? Përgjithsi është e mos kujdesin ndaj dhëmbëve. Mos pastrimi dhe nuk ndikon deri te zhveshja e dhëmbëve, mirë po te disa pacientë mund të mendojnë edhe pastrimi i tepërt që më ndikon te zhveshja e dhëmbëve. Kur jemi tek pastrimi, patjetër janë shumë kurioz se dinë se sa herë në ditë duhet, sa duhet të zgjas, dhe pastrimi i dhëmbëve, më pastaj edhe pastrimi i gurëve, i cili bëhet, sa është i parapar. Po zakonisht pastrimi i dhëmbëve fillon me mëngjes, deri se siç e thotë më pastru dhëmbët, na ka vënë shpreh i primare. Mirë po, e parapam është për çdo lloj ushqimi të pastruar dhëmbët. 3 deri në 6 minuta që ti ka mirë, po 3 minuta janë prapërsisht mjaftueshme. Me gjithatë edhe koha është ajo e cila ndoshta nuk na lë të paktën pas çdo ushqimi, pasi mëngjes dhe mbrëmje është e mjaftueshme. Mjaftueshme është mëngjes dhe mbrëmje. Për t'i pastruar. Atëherë patjetër duhet të ndalim edhe tek pastrimi sa i përket të kurzëve cilët edhe shfaqen. Pse shfaqen? Ka shumë persona që i pastrojnë ku pas kohë mirë, po shfaqen, cilën kohë realisht shfaqen kurzët dhe a është e dëmshme të pastrohen? Po, mosha re nuk preferohet të pastrohen dhëmbët. Mirë, po nëse veç nuk i ka pastruar vetë dhëmbët, nëse nuk ka pas dëmon higjienë të mirë ndaj dhëmbëve, ajo duhet të pastrohet. Mirë, po mosha që shfaqet më shumë është moshat e vjetra, se fillon plakja e dhëmbëve, që po plakët njëri, plakët edhe në dhëmbët. Realisht në moshën e mesme, 40-50 apo dhe më shumë. 40-70 vjeçar fillojnë pastrimi dhe zhveshja dhëmbë që duhet të pastrojmë gurzët që... Megjithatë është e dëmshme kjo, por është e domosdoshme. E domosdoshme është nëse veç jenë pranishëm gurzit, ajo çdo sa është e domosdoshëm. Atëherë po sa i përket asaj se përdilsa na dhëm një dhëmb, mund të na shkaktoj ndonjë kokthim, bëja diçka tjetër, mund të jemi të varur nga një dhëmb, që mund të shkaktoj edhe dhimbje tjera, apo vetëm na ka ngelur themi ashtu. Po zakonisht edhe dhëmbi ka shumë dukuri ndryshme, mirë po zakonisht dhëmbi poshtë, në dhëmbi numër 6, shkakton edhe shtrëngim të veshit, edhe dhimbje të veshit. Zakonisht pacientat kur vinë, na tregojnë, thotë
Ndërë në po kam shumë probleme me vesh. Mirë po, aja shumë dikon prej dhamit. Në ofullën e poshme, zakonisht. Në ofullën e poshme. Po sa i përket, do me thonë, zarë... Në ofullën e se për me zakonisht do të sinusi, sinusi orbital që ndo të dhamit. Shpesh vinë, thotë, kam shumë dhimbje në pjesën e djatës, e veshonën e majtë. Mirë po shumë herë ndo që vetëm prej dhamve ka problem. Qfarë është rëndësishme tjetër dim sa i përket dhëmbëve? Ne pa tjetër që i pastrojmë dhëmbët, por a duhet pastruar edhe gjuha, po, ka diçka veçori tjera sa i përket? Po normal, normal, që të pastrojmë dhëmbë, duhet të pastruar edhe gjuha. Ska gjdo sen që ka jenë në gojsh, a jenë ndikon negativisht bakterit edhe duhet të pastruar gjuha, dhëmbët, normal, mrena, jashtë, gjitha pjesët e nevojshme që duhet të pastruar. Ndërë ku kontrolat janë të para-para, edhe nëse nuk kemi dhëmë të prishur, në qëfar kohë e... Po, gjdo 3 muaj, 6 muaj është e para-pam të shkojmë të stomatologu, të vizitojmë dhe të shojmë, a ka ndonjë prishje dhëmëve, apo ndonjë... A jemi në regull. Të ndalimi tek fëmijët, ata cilët tashmë 4-5, ndoshta vetëm fillojnë dhëmbët, dikujt i bien, dikujt i dalin, po, në cilën moshë është e preferuar që të fillojnë t'i pastrojnë njëkohësisht edhe të vazhdojnë fillimin e kontrollave të ndryshme tek mjeku, stomatologu. Po, të fëmijët, si të vatë me ditë, përshamë, fëmijët që do të t'ja blejmë brushën, është edhe kolodoni për qatë punë me shijet të ndryshme dhe si 2-3 vjetë, si t'i bëndu t'ja fëllaj për t'i pastrej dhamë. Mirë po, zakonisht të dhëmët e shumë që ndronë moshën 6 vjeqare, dhe ja tërë mund t'i kontrollojmë të këqyrë, nëse ka dhimje, mundet me intervenu, që s'ka dhimje, pa problemës ndonë. Pra duhet të jenë përgjaz për këtë edhe prindre, që po, t'i kushtojnë kujdes. Normal, kujdes e shumë i mandë, posaçërisht t'i prindin ndaj fëmijë. Sa po kushtohet kjo kujdes? Keni raset me dhe cilat të vinë me dhimë fëmijët, apo tashme edhe 7-8 vjeqarët me dhëmë të prishur? Zakonisht krejtë dhimit, përgjithë si janë dhimit të fëmijët. Krejtë dhëmë se senet e forta, jo qipse, jo këto sen, jo, po i bojnë atë dhe vetën dhe i vjen dhe të prishja dhëmëve. Duhet të ndohari me dhe të kushtime, se qëfar duhet të hëmë, qëfar është e shëndeshme për dhëmbët, si pas jush? Për dhëmbët është ushqimi që ndryshon, për shkak të nxehtë, temperaturat e ndryshme nuk guxon të ndikojnë, se çaq shumë ndryshon edhe prishën dhëmbët. Mirë për ushqimet, sallatat e ndryshme janë shumë të preferuar për dhëmbët, vitaminat, përgjithësi që ndikojnë. E çfarë është ndaluar? Të ndaluar. Ëmbëlsirat ato cilat nuk mund të shmangemi asnjëherë, por sa është lejuar që të hanë, të përdorin gjatë ditës, sa janë të dëmshme tek dhëmbët. Ëmbëlsirat janë për gjithë asmundje të dëmshme, mirë po edhe për dhëmbët që të dëmshme. Zakonisht ëmbëlsirat s'është e preferuar të hanë, mirë po e së ndali. E së ndali. Megjithatë, në sa i përket ditës, sa është lejushme që të hahet? Po njerë një ditë, njerë një ditë, mjafton. Mjaft mirë, të ndalimi edhe tek ato se çfarë shkaktojnë tjetër, përveç çokoladave, janë edhe qipsat përmenda më herët. Po, senet e thota në përgjithësi të fëmijët për ndikojnë negativisht. Në moshën 8 vjeçare, fëmijët vimi me dhëmë të shkatruar tërsisht, që për shama duhet të shkojmë dhejtë ekstrahimi dhëmë, duhet të nxjerrë dhëmë, për ndryshës fillon lloj gangreni, tulifarsmundje në gojë dhe shkakton dhimbje tepër. Sa është e vështirë puna e cilën ju edhe e bëni tashmë sa vite janë bërë? Fillimi është i vështirë shumë, mirë, po me kalimin e kohës vjen të adaptu pa problem. Cilat janë rastet më të vështira, ato cilat edhe i hasni dhe vinë, cilat ndoshta dhe kini më të vështirë që t'i përballoni dhe më të vështirë që të merrni më asa në ato raste? Zakonisht ekstrahimet të dhëmbëve kur ndodh të thyrja dhëmbët, ato ndodhin komplikime të ndryshme si të çdo stomatolog tjetër. Duhet të ketë në kujdes më të veçantë deri të vjen deri të nxjerrja e dhëmbët. Atëherë janë edhe ato të cilat tash dhëmbët dikush po i prishën, sa i përket prishjes, ndoshta edhe po detyrohet për me i hik, mirë po duhet të vnoj edhe implante dentare, dhëmë tjerë, cilët sa është i dëmshme kjo, a duhet pa tjetër që të kemi të zëvendësohet dhëmbi, pse është e rëndësishme të zëvendësohet? Po, në kohërat më të vjetra, zëvendësimi ka qenë me proteza. Proteza dhe tash kohët ma të modernizume ka dollë dhe rritë implantimi. Mirë po, kjo më varë shumë për kushtet financiare. Nëse veç, dhe ma kje mjetë financiare, pa problem mund të bëni implantimin e dhëmbëve.
është shësan shumë i mirë, që ndikon pozitivisht në organizëm dhe... Sa është e vështirë të bëti implantime i dhëmbëve, ka edhe dhimbje gjatë saj? Implantimi i dhëmbëve zakonisht... Po të pak rrallë, në sare i ndodhër duke pullën. Po normal. Implantimi i dhëmbëve zakonisht zgjatë deri në vit. Por shkon vendosja e implanteve dhe në 6 muaj. Mirë, po fillimisht duhet të ndodhin, të bënd të gjitha analizat, të shikojmë ashtë, këtë në regull, ashtë në gjendje, pacienti ose andodh që mundet me ndodhe dhe disa raste që nuk mundet të bëhet implantimi, sepse organizmi nuk e pranon vetë vetiu. Mirë, po me kalimin e kohës, e shikojmë presëm, mas një viti, vendosëm implantet, vendosët ura për cilonit, ose zirkonit që fare, ka dëshirë pacienti. Pra gjithë shka vendoset si pas shies, si pas mundësive të klientet. Po, normal. Sa janë qmime sa i përket atyre tashme më moderne cilat edhe i përmërën me? Po. Implantin e zakonisht posilës qmime prej 450-550 euro një implant. Ndërko proteza, është duke u preferuar ende? Proteza preferuar ende më shumë të fëmijët, deri në moshën 15 vjeçare që të shkojmë me ndrejtimin e dhëmve, me ndrejqen e kafshimit e dhëmve, mirë po kujdesi është shumë i vogël në krahasim me problemet që ekzistojnë. Pse po thuani këtë? Po, çdo i dytë fëmijë ka nevojë në këtë kohë për proteza. Se vetë faktisht është numri shumë i madh tani që nuk ka qenë dikur, cilat janë arsyet kryesore këto? Ushqimet e konservuara do të thënë mos kujdesi çdo sa ndodhi. Po sa e përket protezave fikse, tashmë po preferohen më shumë, apo është edhe mungesa tashmë janë më të rritur dhe nuk arrin që proteza tjetër, cila edhe heket ko pas kohë? Po, proteza mobile zakonisht deri në moshën 14 vjeçare preferohet. Po sa e përket kësaj proteze, duhet të mbajmë gjatë tërë ditës, apo duke edhe natën? Po normal, nëse mund është me mbajt, duhet të mbajt në tërë ditën, vetëm gjatë ushqimit nënstop duhet me jek me pastru, edhe natën, kush mundet edhe natën e ditën nëstop, aja shumë a mirë, po nëse nuk e bëjmë dhe manë edhe ndikime shumë a i vogël. Ndërkohë të ato fikse, sa janë të rrezikshme? Fikset janë, edhe sa janë të rrezikshme, aqë janë edhe të mira, se problemi është edhe për jetë ushqimin e to, është problem për mi pastru, tash të sumo është me shku në stop të stomatologu mi pastru çdo herë, edhe tash prej mës ushqim, prej mës larjes, prishën edhe dhëmbët, që ajo për ndikon pak e negativisht, mirë po është të dëmëzdoshme që të mbate edhe... Kos gjatja saj, sa është e preferuar, apo varet prej dhëmbët? Varet prej 6 mujt deri 2 vjetë, në varet prej inklinimit dhëmbët, varet prej smundis, në përgjithësi prej smundis dhëmbët. Me që thatë është ka edhe nga ta cilët ju kanë shëruar dhe ju kanë këtyre në gjendje në më pashme edhe për 6 muaj. Po, krejt në varët prej diagnozës dhe në varët prej kafshimit dhe në varët, krejt prej pacientë varët, për që si. Mune të mendojtë që të do pacientu të ndikojmë dhe të jeqim do një dhëmbë në ri, për më drejtu dhëmbët. Në dalë një përsërit e këdhëmbët artificial, si duhet pastruar, ata duhet kujdes ende më i madh, apo çfarë janë veçoritë kryesore këto? Dhëmbët artificiale zakonisht duhet pastruar deri 3 minuta në mënyrë vertikale poshtë në alt, pse shumica e rasteve i pastrojnë në mënyrë horizontale. Mirë, por mënyra horizontale shkakton edhe smundjen e mishit dhëmbëve dhe vjen deri te zhveshja e dhëmbëve. Ai pa me çdo kush duhet pacientit të ndikojë te stomatologu dhe ti pastroj dhëmbët. Mirë, po mënyra vertikale është shumë e preferuar. Sa është e kënaqshme sa i përket klientave, keni pasur ndonjëherë pak kënaqësi? Po, mundet me ndodhë ai. Çdo lëmi është edhe ai pak kënaqësia. S'mundet me kontë të gjithë perfekt që jina më sëmë një përshë. Dhe është e vështirë, pa dyshim edhe kjo anë, ndoshta mund të themi pakës negative, pas që nuk është dëshira juaj që të mos ndohen të kënaqur. Është problemet e ata, apo njëherë pranohen, më pas edhe të shfaqet ndonjë problem? Cilat janë shkaqet kryesore? Po, tash popullata është vetësuar, janë probleme më ndryshme, tash kuptojnë nëse një flet. Zakonisht do të fëmijët që si pastrojnë se i vjen shumë vështirë, ose ka me lujt, ose ka me bëti qka, mirë po, tash kur vjen të stomatologu na me kujdesin tonë të full me tatë të regu, përsham, kur ka me orda petë vizitën tjetër, na i të reguim që të të mi pasru gjithë syrsh, mi po herën tjetër kur vjen është shumë anë gjyshe, ma mirë edhe. Ma i djetë. Po.
është e vështirë, më e vështirë të të punosh me tek fëmijët apo tek të rriturët? Normal tek fëmijët është, ajo është primore se fëmijët është pak më vështirë, jo kanë frikë, jo dhimbje, jo tutën bëja anestezione, jo, çdo sen është më vështirë të fëmijët. Me që datë kujdesi, ndaj e dhëmbëve vetëm po shtohet dita e ditës, edhe si pas jush. Po, po, kujdesi shumë, shumë i malë tash, ndaj dhëmë se për në korat më eftë. Ka fillu të stabilizohet gjendja dhe mirë është shku. Sa i përket zbarja së dhëmbëve, bët përdoret kjo të kjo? Po. Dhe si aplikohet kjo mënyrë? Zbarja dhëmbëve është sa është e mirë, por estetikë është e mirë, ama është shumë e dëmshme për dhëmbin. Zakonisht ndonë dhe një vetë ndonë që është zbarja dhëmbin, po dëmtohet. Dhe dëmtohet zmalti, cementi, dentina, këto sene janë shumë ndihshme dhe tërë me zbarje dhëmve, ato sene ndikojnë negativisht. Sepse, apet gjenë gjendjen e më pash me pas një viti, njëta në gjyrë, njëta se është problem, gjyrën e dhëmbit me ndryshu. Mirë po, të regova, është një kohë e mjaftushme, e caktume sa zbarë dhe dhëmbit. Dhe sa po aplikohet kjo mënyrë zbarjes së dhëmbëve? Zakonisht pacientët që vijnë nga jashtë, atje është shumë shtrejt me çmime dhe shfrytëzojnë rastin këtu të vinë në Kosovë. Mirë po, ata kur tregojnë ana çdo pacient i tregojmë që çdo çka është e dëmshme, çka është e mirë, çka është e keq, nëse dëm të e merr përgjithësi normal. Nëse s'dëm, nuk është e mirë për me pastruar me bozbardën. Megjithatë e bëni, edhe teknika juaj bëhet. Po. Duhet të ndajni pakës edhe tek shtrëngimi i dhëmbëve i cili bëhet ko pas kohë, pse shfaqet kjo, a mund të themi që është sëmundje? Po, një lloj sëmundje mund të ndodhë të shtrëngimi i dhëmbëve. Kjo zakonisht do të ata pacientë që janë me lloj stresi, që kanë probleme mendore, që kanë një problem tjetër ose edhe nuk mundet më shfry, për shkak dikon edhe e shtrëngon dhëmbë. Zakonisht do kjo te pacientat natë në gjumë, kur janë i shtrëngon dhëmbë, dhe kur janë thotë kërësit e dhëmë, se ka shtërëmë që është në dhëmët edhe... Pra është rëzikshme. Po, normal, preferohet një loj gume, është një farë loj gume që blenë në për banatore, preferohet të në gjitët dhe të vendosit. Sako nishtë natën, se pacientin ato është në gjimë se bënë dhëmëve, ditën se bënë, se është vedie të lotë, a e ndodhë, sako nishtë kërë është në mbromje dhe preferohet të në gjitët në loj, një farë loj gume, është jenë si kërë loj protezë dhe të natën blenë të. Dhe regulohet më pastaj, krejet në gjanje. Po, normal. Pa, duhet të ndani me pak këtë së përsërit e rëndësia saj përket dhëmbëve, se sa duhet jemi ne të kujdeshëm si të fillojmë ditën saj përket kujdesin, ndani me gjithë shkate kujdesi i tyre. Duke u zhuar me mëngjes, pa tjetër duhet që t'i pastrojmë. Por pas pastrime, çfarë rekomandohet më shumë? Po duke filluar më gjithë duhet se përsëritet më gjithë sa herë duhet të fillojmë të pastrojmë dhëmbët, mirë po pas pastrimit është e preferuar më dhe normal. Ai është shumë e dëmshme për dhëmbët. Kafja në përgjithësi është shumë e dëmshme, mirë po edhe lloji sakuzë çdo mas çdo ushqimi, sakuzi është shumë i preferuar, për shkakun se çdo ushqim e tretë dhe e nxjerr prej dëmshmërisë dhëmbët. Mirë po. Krijon një herë aromë të mirë, por sa është ndikues se sa i përket zbardhjes dikush e përdor orbitin i kanë mbetur ajo apo. Është e preferueshme, por ka lloj zbardhimi në orbit dhe është teatri i çiprisht rëngimit për jetën e ndryshme është e mirë të preferuat. Ne vetëm kemi arritur deri tek minutat e fundit, cili do ishte mesazh juaj për fund, për gjithë ata që janë me ne me misionin e pasdites, sa i përket rëndësisë së dhëmbëve. Edhe njëherë falenderoj ju për thirrjen që ma keni bërë. Kujdesi ndaj dhëmbëve është shumë i mirë, shumë i qëndrueshëm, mirë po çdo sen që bëhet është për veten tonë. Andaj kujdesni për dhëmbët se dhëmbët janë të shëndetshëm për njeriu. Faleminderit edhe njëherë që pranove të jesh me ne. Faleminderit për ju. Së të ashur kemi arritur deri tek minutat e fundit sa e përket kësaj interviste, me mua në studio ishte Meriton Gashi, njërë është edhe doktori stomatologjisë, unë besoj që keni mësuar shumë sa e përket kujdesit të dhëmbëve, kështu që në vijem ju pret një blok i shkurtër publicitar, me pasaj vjen edhe pjesa dytë e misionit të Top Ligës, ku tani do ju shoqëroj Marikona dhe zhanri muzikës argëtuese. Vazhdoni ende të jeni me ne, katrori vazhdon deri në ora 20 live në First Channel.